Pra disa ditës kemi nisur punimet për rekonstruksionin e shkollës mesme të përgjithshme e gjimnazit Jordan Misja. Është një ndër gjimnazet më të rëndësishme të qytetit të Shkodrës dhe po bëjmë punime të qëndësishme të rekonstruksionit tërësor të kësaj godine. Një godinë amortizuar prej vitesh që vuan të nga probleme të lagështirës, probleme të infrastrukturës, së brendshme dhe të shërbimeve, të tualeteve, probleme lidhur me të gjitha në të gjitha klasat, mungesë të ngrohjes, ashtu sikur se kërkohet në standardin e përcaktuar nga ministria, tashmë po investohet në mënyrë që të arrijmë atë që është kërkesa jonë për një shërbim më të mirë të mësimdhënies. Punimet kanë vijuar normalisht, pritet që gjatë 3 javëve të vijojnë, duke përfunduar tërësisht rekonstruksionin e shtresave, sovatimet, pjesën e instalimeve elektrike dhe të tjera, të ujit të pishëm, të pajisjeve hidrosanitare dhe të hapësirave të shërbimeve të tualeteve. Nga ana tjetër, pjesa e instalimit të ngrohjes me shërbim qendror ka qenë një pjesë e rëndësishme e projektit që ne po zbatojmë, duke vijuar me punimet e lëryerjes, dyert dhe krijimin e ndriçuesit dhe krijimin e ambientit të përshtatshëm mikpritës për mësimdhënien. Këtë vit në këtë shkollë nxënësit që do vinë do ta gjejnë të rikonstruktuar. Bëhet fjalë për një fazë të parë të rikonstruksionit në një vlerë totale 26 milion lekë të reja, të cilat investohen nga buxheti i qytetarëve të Bashkisë së Shkodrës. Ne kemi alokuar këtë fond për të përmirësuar situatën në këtë ambient, në këtë godinë. Në fakt, pas investimeve të një pasnjëshme, Bashkia e Shkodrës pas shkollës 28 nëntori, pas shkollës mesme të përgjithshme ose KUKA, në qytetin e Shkodrës përfundojmë një fazë të parë të rikonstruksionit tërësor të shkollës së mesme të përgjithshme Jordan Misja. Unë jam shumë e kënaqur që bëjmë të mundur që ky investim të realizohet në sajtë një vullneti pozitiv për të arritur qëllimin për të përmbushur kërkesën për një standard të përmirësuar në shkollat tona. Duke qenë një shkollë që ka një numër të konsiderueshëm të nxënësve, ne i shtojmë qytetit të Shkodrës një hapësirë dhe një objekt të rikonstruktuar në standard për mësimdhënien dhe që s'do të zbukuroj edhe këtë lagje ku ndodhet kjo shkollë. Duhet falenderoj ata që kanë punuar, ata që kanë bërë të mundur që ditë pas dite të përmirësojnë dhe të punojnë në kushtet e kërkuara nga Bashkia e Shkodrës, po përpiqemi që të gjejmë fondet e tjera për të ndihmuar këtë proces për të vazhduar me lotin e dytë drejt përmirësimit të mëtejshëm të infrastrukturës në këtë shkollë.